për kaq vendosemi pak tani në lindjen e mesme, një lajm i mirë vjen prandaj që tashmë Benjamin Netanyahu i është bindur presidentit amerikan Joe Biden për të hapur korridore të reja për të në mënyrë që aty të vendosen ndihmat humanitare. Kaq ka në dorë. Po bëj një pyetje shumë të thjeshtë, shumë në mënyrë sepse e kam patur gjithmonë si dilem. Kaq ka në dorë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket luftës, kaq i fortë është Benjamin Netanyahu ndaj administratës amerikane duke patur parasysh një raport të shumë të gjatë që kanë në dy vendet, një raport i pathyeshëm. Ju e thatë pak edhe vetë, do kjo është një pyetje retorike në fakt. Patjetër që të Shtetet e Bashkuara që në fillim të këtij konflikti mund të kishin patur një pozicionim tjetër ose një pozicionim ndryshe, por siç e përmenda pak, duke parë le të themi atë grand strategy, domethënë atë strategjinë e madhe të Shtetit Bashkuara, me sa duket një Izrael në këtë pozicion që ka, le të themi jo në paqe me rajonin, mund tjetë më i favorshëm për politikën e madhe të Shtetëve Bashkuara në perspektivën e dekadës që jemi. Nga ana tjetër, në fakt, ai lajmi mirë të shoqërohet me shumë lajme jo të mira. Ne para pak ditësh, si që dim, ambasada e Iranit në Damask është shkatëruar, e cila është se ka rëndësi shumë ambasada, po ka rëndësi mesazhi që jepet aty. Aty kemi një mesazh kushdo ta ketë bërë kjo, qoftë le të themi grupe të lidhura me Izraelin, qoftë palë të tjera, aty kemi një mesazh që duam një agravim të konfliktit. Këtë po kërkon Izraeli. Duke futur po provokon Izraeli? Duke futur në këtë Izraeli ose të paktën disa figura udhëheqjes politik të Izraelit, patjetër që i favorizon, u duhet dhe kanë të nevojshme. Nuk duhet të përfshin Iranin në luftë, për të përfshir jo vetëm Iranin, por edhe Libanin, edhe ndoshta vendet të tjera apo aktor të tjerë, për të patur një konflikt më të zgjatur në kohë, e cila një konflikt me çfarë qëllimi? Tani situata e Izraelit dhe Palestinës, ndryshe nga ajo e Rusisë me Ukrainën, është pak më komplekse, do në kemi një politik të brëndshme, kemi dhe një politik të jashme, ose më sakt, ka një dinamik brënda këtyre vëndëve, kemi dhe një dinamik, le temi, ndërkomtare. Nuk duhet arrojmë që në momentin që Hamasi bëri sulmin e të mërshëm terrorist kundrejt civilve izraelit, hebrejnë, ne kishim prej kohësh dëgjonim problematikat e politikës në pushtet të Izraelit me gjyqësorin, apo kërkesat dhe projekt ligjet për të ndryshuar pozicionin e gjykatës e lartë, e disa institucioneve, e cila kishte një kundërshtim të madh nga opozita. Dhe më pas, për të mos u zgjatur shumë, le të themi, në skenarin apo në situatën e brëndshme të asaj kohe, më pas kemi fillimin e një konflikti, i cili pa tjetër të gjithë ato problematikat e brëndshme të Izraelit i të sfumoj. Ato u bën të parënsishme, sepse pa tjetër siguria kombëtare, jeta e njerëzve, gjithmonë prevalon. Momenti që jemi, pa tjetër që brënda Izraelit ka shumë forca politike, po dhe institucionet të tjera, të cilat nuk kanë qenë që në fillim në favor të luftës. Nuk kanë qenë që në fillim për të patur një konflikt të këtyre përmasave, për të patur një Izrael i cili në shumë vënde dhe në shumë, le temi, institucionën ndërkomtare, është kritikuar. Ka qenë, kemi shumë grupe politike apo të tjera, forcat të tjera brënda Izraelit, të cilët kanë preferuar një zidhje ndryshe. Që do thotë Netanyahu është i vetëm në këtë nismë? Netanyahu ka, le temi, pjesën e mbështetjes të tij pa tjetër, por që është një pjesë e Izraelit, nuk është i gjithë Izraeli, fatkecisht, dhe fuqia dhe drejtimi politik është në dorën e këtyre aktorëve. Benjamin Netanyahu po kërkon ta zgjerojë luftën. Qëllimi i tij kryesor,
si çka thon, është shkatrimi, eliminimi total i organizatës terroriste të Hamasit. Për të rikthyer edhe një herë pyetjes që bëra, tashmë me provokimin e fundit, për të shkatruar dhe konsullatën iraniane në Damask, çfarë po kërkon Netanyahu? Ku do shtrihet kjo luftë? Kërkon territore, kërkon të shkatroj grupe terroriste, ku diun Hezbollah, rebelët Huthi etj. Etj. Tani objektivat e Netanyahut dhe jo vetëm, do të thënë ta ti ekipi, patjetër që mund të jenë të shumtë, jo vetëm pjesa e shkatrimit të Hamasit, po edhe plane dhe strategji tjera. Me sa duket nuk është vetëm ajo. Eksakt. E temi aty kemi shumë objektiva, kemi shumë plane të cilat disa janë në thellësi të këtyre institucioneve apo të këtyre organizatave, të këtyre grupeve, të këtyre aktualisht pjesë e qeverisë dhe udhëheqjes së këtij vendi. Por nga ana tjetër, patjetër që kundrejt grupeve terroriste Hamas, ISIS, Emirat, lufta nuk është fort e lehtë. Mënyra aktualisht e zgjedhur për të luftuar këto grupe nuk është e duhura. O, ne kemi që prej vitit 2001, jo Izraelin, kemi të gjithë aktorët më të fuqishëm në botë që kanë luftuar grupe terroriste në forma, le të themi, të pa imagjinueshme, dhe suksesi gjithmonë o ka qenë i pjesëshëm, o ka qenë i vogël, dhe shumë rrallë herë kemi patur një proces që mund të thuhet që ka qenë i suksesshëm. Mënyra për të goditur, mënyra për të azgjerësuar grupe terroriste apo aktor terrorist, nuk është kjo. Fatkeqësisht, roli apo veprimtaria e çdo shteti në këto lloj situatash është e vështirë, sepse në momentin që ti aktorët terrorist të janë, le të themi, brenda civilëve, është e vështirë të zgjedhësh si do veprosh aty. Ti ke, le të themi, një nga kritikat aktuale dhe që qeveria izraelite ka marrë fuqishëm nga le të themi, nga populli i saj, është pjesa e pengjeve. O thënë, janë një numëri konsiderueshëm pengjesh hebrejnë, të qytetarëve hebrejnë, në duart e Hamasit. Dhe këto, herë kanë humbur dhe jetën nga strategjia e gabuar, nga taktikat e gabuara, të zbatuara, sepse nuk është e lehtë asnjëherë. Këto pengje po kërbehen ama me qindra, me vjetra, qindra palestinesë të pafajshëm, të cilët po vriten çdo ditë. Raporti duket se po shkon një... Kemi situatë të dhimbshme, e cila në këtë formë nuk shkon në asnjë lloj konkluzioni apo rezultati.